Mirëmbrëma të nderuar shikues, ky është edicioni qendror i lajmeve këtu në Klan Kosova, fillimisht shohim titujt kryesor. Kancelaria Gjermane Angela Merkel ka puhuar se me presidentin Amerikan Donald Trump biseduan për çështjen e kufirit Kosovë-Serbi. Ajo tha se dy liderët duan kujdes në pazaret me territore. Kryeministri Ramush Haradinaj ka paralajmëruar rreshtim për krau opozitës në kuvend në seancën e jashtëzakonshme që pritet ta kundërshtoj planin e presidentit Hashim Thaçi për korrigjim kufiri me Serbinë. Shqiptari Muharrem Maralusha, që tani është një marinës i pensionuar amerikan, ka rrëfyer klanit për kompromitimin që ju bë sulmeve të NATO-s në Kosovë dhe Bosnjë, sipas tij ishte Franca ajo që ndihmonte Serbinë. Kryetari i Suarikës Bali Muharremaj ka dalë në një inspektim të befasishëm në mëngjes në qendrën e mjekësisë familjare. Aty pasë nuk ka respektim të orarit të punës nga shumica e stafit. Sinori i ri i Superligës në futboll nuk po përcillet me interesim të madh nga shikuesit, drejtuesit e federatës, por edhe të klubeve. Pohojnë se numri maksimal në ndeshje derbi të dyjave të para nuk ka kaluar 2500. Smëllaceta, staqet dhe staqet. Bëhu Art Motion për vetëm 9.90 euro në muaj apo 100 euro në vit. Art Motion, tjetër nivel. Kryeministri i Kosovës Ramush Haradinaj përsëriti edhe një herë se është kundër ndryshimit të kufive ndërmjet Kosovës dhe Serbisë. Bile, sipas tij, ide të tilla mund të sjellin përsëri tragjedi në Ballkan. Haradinaj tha se do ta mbështes çdo iniciativë që ka të bëjë me territorin e kufit e Kosovës. Ramush Haradinaj është kundër ndryshimit të kufive të Kosovës. Kështu u deklarua kryeministri i shtetit pas mbledhjes së qeverisë kur u pyet nga gazetarët në lidhje me idetë për korrigjim territorësh mes Kosovës dhe Serbisë. Sipas tij, presidenti i vendit Hashim Thaçi nuk ka mandat për të biseduar për kufijtë e vendit. Janë 20 vjet investim për siguri e stabilitet NATO-s në Kosovë dhe sa është muni janë. Është gabim me bisedu për kufije për territore. Realisht kjo i gjashon bisedimeve që kanë bërë ata që i kanë shkaktu tragedit një Shqipo-Savinë atë kohë. Haradinaj shtoj se nga këto diskutime për teritore ka vetëm një përfitues. Kufit dhe teritori në të rast janë këthim prafa për Kosovën, por janë edhe në zhitje e destabilizimit të rajonit, edhe i shkojnë për shtati vetëm prezidentin Putin. Pas kusht tjetër s'ka interes. Kreu i qeverisë tha se qëndrimet e tij ja ka bërë të qarta edhe vetë presidentit Hashim Thaçi. Po, shumë herë. Po, shumë herë. Unë mendoj që ajo që po thotë presidenti është në nivel të kësaj retorikës që fola, ose kundër retorikës, shpresoj që është ashtu. Nëse është ndryshe, atëherë kemi probleme serioze në Kosovë. I pari i qeverisë foli edhe për iniciativën e opozitës për seancë të jashtëzakonshme ku do të diskutohet për çështjen e dialogut Kosovë-Serbi. Ky tha se mbështet rezolutën e opozitës. Do të thonë mos mundëshu kufitë të territori e ka votën të emës sot e nesër në çdo kohë. Ndërkohë Haradinaj nga gazetarët është pyetur edhe për çështjen e vetingut në organet e drejtësisë e sigurisë. Tani kryeministri thotë se nuk është problemi tek vetingu, pasi ky proces sipas tij është kryer gjatë procesit të riemërimit me 2009. Për të ndaluar presidentin Thaçi dhe iniciativën e tij për korrigjim kufish, LDK ka kërkuar seancë të jashtëzakonshme të Kuvendit të Kosovës, e cila sipas shefit të grupit parlamentar të kësaj partie do të mbahet më 4 shtator. Shefi grupit parlamentar të LDK-s Abdullah Hoti përmes një statusi në Facebook ka njoftuar se kanë mbajtur mbledhje ku është diskutuar përgatitja për seancën e jashtëzakonshme për nxjerrjen e rezolutës që i ndalon presidentit dhe kujdo tjetër të negocojë për tërsin teritorialet Kosovës. Tutja i ka shkruar se mirëpresin mbështetjen që po jepet kësaj rezolute dhe nga grupet e tjera parlamentare dhe se presin që gjithë deputetet e Kuvendit Kosovës të mbështesin atë. Hoti ka shtuar se duhet t'i lënë anash dallimet dhe të bëhen bashkë për të ndalur presidentin që të nxjerrë në pazar territorin e Kosovës. Pavarësisht qëndrimit të opozitës e kryeministrit Haradinaj, presidenti Hashim Thaçi ka vazhduar me idenë e tij për korrigjim kufish ndërmjet Kosovës e Serbisë. Ai në një postim në faqen e tij në Facebook ka shkruar përsëri po bashkangjitjes së Preshevës, Bujanovcit dhe Medveqës si tërsi me Kosovën.
po njojës reciproke Kosovë-Sërbi dhe antarësimit të Kosovës në OKB dhe organizatën ndërkombëtare. Jo ndarje, jo shkëmbim territoresh, të tjerat fake news ka qenë statusi thaqit. E homologu Serbi Thaçit, presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić, ka folur të martën me një delegacion të Bundestagut Gjerman dhe me këtë rast ka theksuar se një marrëveshje me Serbëve dhe Shqiptarve është vendimtare për të dy kombet. Deputetët Gjerman kanë thënë se mbështesin nga dishmërinë e Prishtinës dhe Beogradit për vazhdimin e dialogut për normalizimin e marrëdhënieve, ndërkohë sa i përket qëndrimit për kufit, ata kanë thënë se qëndrojnë në një linjë me kancelaren Angela Merkel, e cila është shprehur kundër lëvizjes së tyre. E kancelarja gjermane Angela Merkel për Kosovën ka biseduar me një bisedë telefonike me presidentin amerikan Donald Trump. Ajo tha se përkrahin çdo hap që çon drejt normalizimit të marrëdhënieve, por ka përsëritur që të kiet kujdes, sidomos kur bëhet fjalë për territorin. Donald Trump e ka përmendur edhe Kosovën në një bisedë telefonike që pati me Angela Merkelin. Por është kancelarja gjermane ajo që konfirmon se me presidentin amerikan diskutuan për nismën e fundit midis presidentëve të Kosovës dhe Serbisë, Hashim Thaçi e Aleksandar Vučić, për arritjen e një marrëveshje përfundimtare për normalizimin e marrëdhënieve midis dy vendeve dhe se kërkuan hapa të kujdesshëm. Merkel tërheq vërejtjen se duhet pasur kujdes kur bëhet fjalë për territorin. Ne përkrahim të gjitha bisedimet që dërgojnë drejt qëllimit, zgjidhjen e kësaj çështjeje, por gjithashtu themi se natyrisht rregullimi territorial, kështu si është tashmë, është një vlerë. Të njëjtën gjë e kam thënë edhe kur këtu ka qenë kryetari i qeverisë së Bosnjës dhe kryeministri i Malit të Zi. Duhet të jemi të kujdesshëm që veprimet në njërin territor të mos sjellin veprime të ngjashme në territore tjera. Këto komente Merkel i bëri gjatë një konference të përbashkët me kryeministrin kroat Andrej Plenković edhe mysafiri kancelarës bëri thirrje për kujdes rreth çështjeve territoriale. E gjithë trashëgimia e ish Jugosllavisë bazohet në mendimin e Komisionit të Badinterit, sipas të cilit duhet të respektohen të gjithë kufijtë e ish republikave dhe ish krahinave si rasti i Kosovës. Kështu Kroacia në veçanti merr parasysh se ndryshimet e kufive dikur në Evropën juglindore mund të kenë reflektim dhe nuk do të jetë e para në radhën e atyre që mbështetet rishqyrtimin e kufive. Tema ndryshimit të kufive u riha pas nismës së presidentit të Kosovës për korrigjimin e vijës kufitare me Serbinë, duke përfshirë edhe kthimin e luginës së Preshevës në këtë territor. Muarem Aralusha, generali pensionuar rishtazi në Marinën Amerikane, fajson francezët për problemet e pas luftës në verit Kosovës. Në refim ekskluziv për Klan Kosovën, a i tregon se si Franca kompromitoj shumë operacione të NATO-s në Balkan. Shumë misione ushtarake të NATO-s në Balkan u kompromituan nga Franca. Muarem Maralusha, shqiptare që rishtas është pensionuar nga Marina Amerikane, i kujton disa nga momentet kur forcat serbe që ishin cak, mernin vesh për operacionet para nisjes e tyre. Ky i kujton edhe përvojat personale dhe atotet e birit që ishte angazhuar në Irak e Bosnje. Gjali jem ka qenë në Bosnje kure ndjekshin me zonë Karadzicin. Po këthote diçka, da i kishin informata që ne e qëshim i zyreslive, ku gjinër, kër shkoqen atje, shpia kumësive kishte e shpras. E kim gjari thote se Frances i lajbrëshin sërp që po vinë skuada. Forcat franceze, Maralusha i fajson edhe për diçka që ndodhi në Kosovë pas përfundimit e luftës. Na ishim shumë naiv këtë punë, adin? Se Frances ishin aliat tonë dhe na fëshim nuk e bëjnë këtë punë. Ata kërkun kër nda Kosova në zona, adin? Kush në shoktu, dhe Francesë ngullën kom që ata më konë veri. Kjo është qashtë që Kosova e periut është datash. Gjatë kohës e luftës e sidomos në kohën e fushatës e bombardimeve kundër caqeve serbe, a ishte pjesë e operacioneve të NATO-s. Bile kujton edhe momentin kur ran bombat në qytetin e tij të lindjes. I këqisha raketat kërë bombardoshin kasarmën e ushtrisë të Prizrenë. Kër vite raketa, në garison gjithë bërtiqin.
Ushtaraku shqiptar në forcat amerikane që ishte pjesë dhe operacionit për shpëtimin e senatorit tashmë të ndjerë John McCain, sa ishte rob në Vietnam, foli ekskluzivisht për klan Kosovën. Ai pranon se nuk është asfak i knaqër me atë që ndodhi në Kosovë pas viti 2000, fajn e hedhë të komandantat e luftës për të cilët bëri edhe një krahasim me ata amerikan. Komandantat tonë nuk mirën me politikë për shkak të përfitimit personal, a këptan? Ata mirën me politikë për shkak të dashurisë ndaj Shtetit Bashkuar të Amerikës, e jo më u pasionu. Me komandantat juaj atje, krejt e kundërta. Ishu shtaraku 73 vjeqarë që nuk i pëlqen të tërgoj për grada, komentoj edhe idejnë e ndryshimit e kuvive në dërmet Kosovës e Serbis, me të cile nuk pajtohet. E veriu dhe lumë ujmani, ata jënë gjaku i Kosovës. Pa ujmanë Kosova thakë, prena të tjetëve. Preshjeva ashte jona dhe ashte Kosovës dhe kamë qene Kosovës. Ai dyshon se diçka e tillë mund të ndodhë, edhe pse e di që në administratën e presidentit Donald Trump ka kundërshtar të pavarësisë së Kosovës. Në nëndorë, ne kikim zgjedhje të reja, zgjedhje. Edhe unë besoj se 80% republikanë kanë me humbë dhomën e poshtë, adhe, kongres. Dhe kanë u bëtë ndryshime edhe kongresin e kelen, s'ka me elon poltonin, me vazhdu një rrug të një që pasani. Me gjithat, Ish Marinci ka një porosi për presidentin e Kosovës Hashim Thaçi, i cili po e shty një dene korrigjimit e kufirit me shtetin sërb. Kosova nuk asë përshytje. Ska rësi qka i premtojnë sërbet. Adhin, bara nuk e bën qiran, nuk e bën qiran. Krye parlamentari Kadri Vesili ka dalë me propozim që rruga bën në Prishtin të mbaj emrin e senatorit amerikan John McCain, i cili javën e kaluar ndroi jetë. Ai ka thënë se para luftës, gjatë luftës në ndërtimin e paqes dhe shpalljes së pavarësisë, senatori McCain mbështeti pandërprer Kosovën. Vesili shkruajti në Facebook se ata që na u gjetën pranë në kohë të vështira, duhet gjithmonë t'i mbrajmë pranë në zemrat, shtëpit dhe rrugë tona. Sot është bërë ndrimi i komandës së ekipit këshillues ndërlidhës të NATO-s, drejtori deri sotëm Ralph Hoffman, theksoi se FSK është e gatshme të shëndrohet në ushtri. Për 11 muaj shërbim në Kosovë, Ralph Hoffman u dekorua me 5 medalje. Drejtori i ekipit këshillues të ndërlidhës të NATO-s, këto mirënjohje i mori nga të gjitha institucionet vendore ndërkombëtare me të cilat bashkëpunoi. Hoffman të martën ja dorëzoi bashkëkombësit të tij Uwe Becker, por nuk u largua pa treguar për kualitetet e forcës së sigurisë së Kosovës. Forca e sigurisë së Kosovës është e dizajnuar dhe ndërtuar nga NATO dhe antarët e saj. FSK është produkt i vërtetë i aleancës. Gjermani ka vlerësuar se FSK është e gatshme të shëndrohet në forcë të armatosur. Ky tranzicion do të mundësoj përgatitjen për transformimin në forcën armatosur të Kosovës nëse merret vendimi politik i bazuar në kushtetutën e Republikës së Kosovës. Fjalët e Hoffmanit i konfirmoi kryeministri i Kosovës Ramush Haradinaj dhe ministri i FSK-s Rustem Berisha. E kemi të shtruar rrugën dhe standardet e bashkëpunimit dhe jemi të përkushtuar që të vazhdojmë dhe të avancojmë edhe me tutje këtë bashkëpunim. Për vazhdim të bashkëpunimit, u zotua edhe drejtori i ri Becker. Është e qartë se ministria dhe FSK-ja janë të zhvilluara mirë në rolet e tyre sipas mandatit, por ne prapë do të vazhdojmë të ofrojmë mbështetje në ato zbrazti që ju i keni identifikuar. Në këtë ekip që u formua nga NATO në 2016, janë 45 antarë nga 15 shtete. Në mesin e tyre janë edhe 10 kosovarë. Rashid Çalaj është zgjedhur drejtori i ri i policisë së Kosovës. Kjo është bërë ditur në mbledhjen e sotme të qeverisë së Kosovës. Drejtori i këtij institucioni emërohet nga kryeministri i vendit pas rekomandimit që merr nga Ministria e Punëve të Brendshme dhe Komisioni Vlerësues. Por megjithatë Haradinaj në mbledhjen e sotme të qeverisë mori dhe mendimin e kabinetit qeveritar se kush është pro emërimit të Çalajt në këtë post, ndonse nuk e ka obligim një gjë të tillë. Rashid Çalaj mori mbështetjen e kabinetit qeveritar për emrimin në pozitën e të parit të policisë.
Në këtë mbledhje të qeverisë u vendos që Arsim Gërgjaliu edhe për një mandat do të jetë në krye të Institutit të Mjekësisë Ligjore. Ministri i Administratës Publike Mahir Jakçillar prezantoi procedurat që kanë kaluar deri tek propozimi. Me çrasta se në intervistë janë ftuar Arsim Gërgjaliu, Musa Gashi e Naim Uka. Gërgjaliu do ta drejtojë Institutin e Mjekësisë Ligjore edhe për 3 vjet. Shkojmë tani në Gjakov, ku protestua kundër vizitës pelegrimve serb. Këtë të fundit fajsohen nga gjakovarët të kenë kryer vrasje gjatë luftës në Kosovë. Nesrete Kumnova e ka të vështirë të pres kthimin e serbëve në Gjakov. Nënës e djalit të zhdukur në luft, ju përkecua gjendja gjatë protestës që bashkë me këta qytetarë bërin ndaj paralajmërimeve për vizit të pelegrinëve në kishën ortodokse në qytat. Sa ishte në këmbë, gruaja që drejton organizatën thirrje të nënave, tha se serbët janë përgjegjës për zhdukjen e shumë civilëve gjatë luftës së fundit në Kosovë. Ky paralajmërim është provokim i rradhës kriminalëve të Gjakovës, të cilët kanë bërë krime shpi për shpi, që 20 vite ende nuk di për fatin e Albionit të Hasretit, në shpi e një kanë marrin. Pavarësisht se këtë vizitë të serbëve, e cila është kthyer në traditë për ta, e ka lejuar presidenti i vendit, për protestuesit ky veprim është i papranueshëm. Presidenti ynë tashmë po e dim se bisedimet me Vučićin nuk po kanë të ndalur dhe ai pranon që të shkilet do thotë gjaku jon drejta tona minimale dhe të realizohen politikat fashiste serbe. E gjatë protestës pati edhe tensione, andaj pati edhe arrestime. Kemi pas 5 të arrestuar jashtë turmës protestuese për pengim persona zyrtare në krye të zyrtare dhe dëmtim pronë. Kjo pak naqësi përfundoi vetëm pasi u kumtua lajmi se pelegrinët serb u tërhoqën nga vizita e planifikuar në Gjakov. Presidenti i Kosovës Hashim Thaçi ka thënë se ndan dhimbjen me nënat gjakovare dhe me gjitha nënat kosovare për humbjen e më të dashurve të tyre. Nëpërmjet një postimi në Facebook, shefi i shtetit i siguroi gjithë nënat kosovare, si dhe gjithë qytetarët e Kosovës, se kriminalët dhe vrasësit që kanë kryer krime, kur nuk do të mund kthehen në Kosovë. Me respektin më të madh, ju thras për tolerancë dhe mirëkuptim, por edhe në rast se ju veproni ndryshe, unë përsëri ju kuptoj dhe respektoj njësoj shkruajt i Thaçi, si pas ti, se cila nën ka nevojt të derdh lot dhe të vendos lule pranvarit të djalit, vajzës, burrit, motrës, mbesës apo nipit, si kurse që ka të drejtë edhe një baba, një vëlla apo një motër. Presidenti Thaçi vlerësoi se secili ka të drejtë të shuaj mallin dhe të shpreh dhëmbjen për më të dashurit e tij. E për nesër është paralajmëruar mbajtja e një proteste në Prishtinë. Në të përsëri do të kërkohet shkarkimi i kryeprokurorit të shtetit Aleksandër Lumezi dhe vettingu i gjyqësorit. Vend takimin me gazetare lanë para zyrës së njeriut, shkarkimin e të cilit po e kërkojnë edhe me protesta. Grupi i qytetarëve të pavarur protestoi e njoftuan mediat për protestën e së mërkurës për largimin nga posti të kryeprokurorit të shtetit Aleksandër Lumezi. Ata kanë pritshmëri nga kjo protest. Këtyne protestave unë jam shumë optimist që kena mja u pa hajrin me hetimin ndaj kryeprokurorit edhe politikanëve që janë të përfshim. Sa ma shumë protesta që të bëhen, qaq ma shumë ka me pas për mirësim të jetës qytetarëve në vend. Ata nuk po kërkojnë vetëm shkarkimin e Lumezit, të cilin po e fajsojnë për trajtim jo profesional të ish prokurorit special Eles Blakaj, por edhe veting të gjyqësorit. Si pas tyre, duhet të rishikohen vendimet gjyqësore në Kosovë dhe të verifikohet pasuria personave me pozita kyqe në gjyqësor. Kërkesa e tretë është pastrimi i listave të veteranëve, si përshkak se tashmë jemi gjithë informuar që këto lista janë të fryme te mase dhe si pasoj kësaj fryrje kesh përdoren miliona euro të taksa paguzve qytetarë. Por nuk mungoj edhe një porosi për Kryeministrin Ramush Haradinaj.
Unë personalisht kam edhe arsye tjera për me protestu nesër, për shkak se e dim që politikant e tri institucioneve kryesore në Kosovë janë të korruptume. Kam motiv tjetër kryeministrin Haradinaj që na fyne, na poshtron, na e përmen Blacën edhe Stankovecin ka do që të cilët. Ky grupi i qytetarve protestën e së mërkurës do të anis në orën 18 nga sheshi Zahir Paeziti. Kryetari i Suarekës, Bali Muarremaj, sot në mëngjes gjeti disa ordinanca në qendrën e mjekësisë familjare në Studentçan të mbyllura. Aty mjekët mungonin në punë, derisa kryetari mori vendim që t'i dënojë ata. Ora 8 e mëngjesit, stomatologu i qendrës së mjekësisë familjare në Studentçan të Suarekës nuk ishte në punë. Aty nuk ishte as mjeku i përgjithshëm e as dy koleg të tjerë të tij. Për këto mungesa, dëshmitar ishte vet kryetari i komunës së Suarekës, Bali Muarremaj, i cili kishte shkuar të martën për vizitë në këtë institucion shëndetësor. Aty gjeti vetëm infermierën Katrina Përzhaku, me të cilën kryetari bëri edhe foto. Kryetari në orën 8 u kanë këtu. Po. E ka shqipu kush janë në vend punës, kush jo. Unë kam qenë këtu. Mjek tjerë nuk kanë qenë? Po, ato që tjera i di ma shumë kryetari, ajo kanë e ka vëzhgu venin vetë këtu. Për ata që mungua në punë, Muarremaj tash më ka marrë vendim. Mi a vek pagën 5%, po kjo dhe tjetë vetëm fillimi, moment që nuk e gjojnë vend punës e të shkojnë të shpia. Arsyja pse, kemi numër të mjekës që janë të pritë pa punë, kemi teknikë medicinal që janë të pritë pa punë, e dikush është të interesur me punu, dikush jo, atër ata që dojnë me punu në shkojnë të shpia, ka njerë që dojnë me punu. Kryetari zotohet se do të vazhdoj me inspektime të tila në përqendrat mjekësore në Suharek. Njët ka me vleja të urgjensa, unë e me gjithë se shkoj ka njerë, dhe nëra 12 dhe një andi, me shkullon 2 natës, ka me shkue, dhe njerë për thëmë, kërkoj të gjithë me respektu orarin e punës për çka e në pranu me kry obligimet e vetë ndaj qytetarëve. Ndërko, mjekët që nuk ishin prezent në orarin e caktuar, nuk deshën të flasin para kamerës. Ata i than klanit se janë vënuar 15 minuta, ndërko nuk e komentuan vendimin e kryetarit për t'i dënuar. Ndërko, edukimi medial përkërkohet që të futet në plan programet e shkollave filore të mesme. Një lëndë t'il do të shërbente për t'ju shmangur lajmeve të rreme. Një lëndë e re ka gjas të shtohet në shkollat kosovare. Është edukimi medial për rëndësinë së cilës u zgjodh të flitet edhe në seminarin e gjuhës shqipe. Ligjëruesja Lindita Tahiri, si një nga profesorët e ftuar në panel, thotë se prindrit kanë rol të madh në përdorimin efektiv të medjave nga fëmijët. Edhe prindrit duhet të përgatiten, të vetëdijsohen, duhet bashkëpunim me prindrit në mënyrë që prindrit të monitorojnë ose të shohin bashkë me fëmijët programet. Kjo është nga studiusit metoda më e mirë, jo t'ja ndalosh, por të bashkë përjetosh me të dhe t'ja, do më thonë, t'ja interpretosh me përmes diskutimit. E Muhammed Jahiri paralajmëroi për dëmet e mëdha që i shkaktojnë mediat me lajmet e rreme. Faturën e gjithë këtij dëmi e bën shoqëria, e cila është e papërgatitur dhe e parsimuar për të mbrojtur veten nga kjo stuhi. Profesori Milazem Krasniqi, i cili rëndësinë e futjes së edukimit medial në shkolla e shpreh tash sa vite, e arsyeton këtë këngulje të tij. Nevoja për futjen e lëndës së edukimit medial është jashtëzakonisht urgjente për shkak se problemet lidhur me mediat po rriten vazhdimisht. Kemi rastet e rritjes së bullizmit ose dhunës ndërmjet fëmijëve, kemi rastin e ndikimit të keq të përgjithsisht medias mbi psikën e fëmijëve. Mirpo, pavarësisht arsyetimit se kjo është një lëndë e rëndësishme për rinin, interesimi për diskutim nuk u duk të ishte fort i madh. Megjithatë, ky ngulm me ekspertëve të fushës po del se ka mbështetjen e ministrit të arsimit Shyqri Bytyqit. Të ta zgjidhim si formë lëndë zgjedhore dhe tajnimet e nevojshme pastaj edhe me organizatat e ndryshme jo qeveritare që do të kenë tajnimet e ndryshme për mësimdhënës dhe për nxënës, do të ngritën nivelin e durëve disimin që mos të ekspozohen rreziqet që na vijnë nga përdorimi jo i drejtë i medjave. Nëse futet si lëndë vetme, edukimi medial do të mësohet në shkollat fillore e të mesme. E sot është mbajtur testi maturës për gjithë nxënësit që dështuan herën e parë, procesi u tha të ketë shkuar mirë.
ka ardhë për t'ju uruar fat nxënësve që po e provojnë veten në testin kombëtar të maturës. E me këtë që sheh në provim të dytë për këtë vit, në gjimnazin Sami Frashëri, ministri i arsimit Shyqëri Bytyçi ndahet i kënaqur. I kënaqur me mbarvajtjen është edhe një koçiri i testit në qendrën më të madhe në kryeqytet. Ka filluar me ku përgatitjet dhe kanë ardhur testet me ku, nxënësat kanë qenë me ku, në orën 10 ka filluar, do të thotë procesi i testit. Kryesuesi i komisionit të testit kombëtar, Gani Ibrahimi, që ishte prezent gjatë gjithë kohës në test, thotë se gjithçka shkoi në rregull fal vetë sjelljes së nxënësve. Tash vesh është në rritje vendisimi dhe vetë nxënësve, ata nuk kanë sjellë telefonat fare me veti, kështu që nuk përdorën fare telefonat. Megjithatë, organizatorët janë kujdesur edhe për shkeljet eventuale nga nxënësit. Ka pas kontrolla vazhdueshme, s'kena mujt me fol. Afatit të dy të testit për këtë vit i janë nështruar mbi 7.000 nxënës. E faza e dy të ti do të mbahet me 1 shtator, ndërsa rezultatet do të publikohen 10 dit më pas. E në arbërit të Drenasit, një shkollë është mbyllur. Kjo po arsytohet me shpenzimet mëdha për të mbajtur funksionale shkollën dhe numrin e nxënësve. Tre shtatori nuk do t'i hap dyert e kësaj shkolle në Abrita e përme. E rreth 100 nxënës që mësua në këtë paralele të ndarë do të transferohen në shkollën AM, Shote Galica, që është në pjesën tjetër të fshatit. Prindrit po e kundështojnë këtë vendim të komunës e Drenasit për shkak të largësis. Unë kam tri vajza, mendoj se këtu një prunë në shkollim, ju e mësua atje 5-6 km. Nuk i kem kushtet, edhe ka qenë nda cak, nuk kem sigur të mësua atje. I të njëjtit mendim është edhe një prind tjetër. Fillimisht nuk kemi mendim me pranu me quatje. Jo, asë ta si fmin, nuk kanë qef me shkuatje, po asë na nuk kemi qef me quatje. Për mësuesin Imer Hysenaj, ky vendim është befasues. Shkolla e ka të gjitha, me ujë mbrenda, me bonka, me karrika, me pastërti, me cilësi. As fëmijët nuk po preferojnë të largohen shumë nga shtëpitë e tyre. E kam kjo shkollën shumë afër 500 metra. Edhe nuk më me shku atje se shumë larg. Por në komunën e Drenasit vendimin e arsyetojnë me numrin e vogël të nxënësve. Arsyeja është numri tepër i vogël edhe në shkollën e humb, edhe në paralele e mundësitë buxhetore janë të kufizuara. Arsyeja tjetër, sot i kemi shpenzimet e dy feshta krahasim me shkollën e humb. Sipas Halilajt, nxënësit do të barten nga shtëpia në shkollë çdo ditë me shpenzime të komunës, derisa mësimdhënësit e punësuar me kontratë pune do të sistemohen në shkollat e tjera. Për fund flasim për sport, stadiumet në Kosovë nuk po mbushen me tifoz, ani pse ekipet kanë investuar, shikueshmëria është e vogël. Në FFK po mendojnë se si t'i joshin sportdashësit. Puna e këtij ekskavatori po besohet se do të zgjidhë një problem të madh që patën 25 fshatra të Suarekës. Ai po zgjeron shtratin e lumit të Pluha. Zyrtarët komunal po pretendojnë se sipas ekspertizës së tyre, ky ishte shkaktari i vërshimeve. Sigurisht pasojat e vërshimeve janë edhe si ngushtimi i shtratit të lumit dhe i prockave të ndryshme. Parafërsisht, domet janë vërsuar nga komisionet të cilat i kanë krijuar kryetari i komunës. Komisionet janë apolitike ose me politikë të përzija neutrale, themi kështu, nga të gjitha partitë politike të cilat bëjnë pjesë në asamble komunale. Përveç shtratit të lumit, do të zgjerohen edhe disa kanale të tjera për të cilat besohet se kanë shkaktuar dëme në përmbytjet e para dy javëve. Ky vendim i pushtetit lokal po mirëpritet nga qytetarët. Ndonse Shefki Bajraliu konsideron se një pjesë të fajit për vëshimet e kanë edhe bashkëqytetarët e tij. Pjesë e madhe të fajit e morën edhe vetë qytetarët, nuk jemi as të ndërgjegjshëm ku i hudhëm mbetërinat, për ne është e domosdoshme mbetërinat vetëm i hiq pe shtëpisë, e ku i hudhëm nuk është më rëndësi. Ato po më ngrumbullohen, kështu që shtrati nuk i përballon aty edhe vjen deri te kjo. Sipas inspektimeve që janë bërë deri më tani, dëmet nga përmbytjet në total arrin shifrën e 6.6 milion euro. Vetëm dëmet në Ambisri kalojnë shifrën e 1 milion euro.
Në fakt, sa po transmituam një kronikë e cila fliste për dëmet që shkaktuan vërshimet e fundit në Suarek dhe për punët që po bën për eliminimin e tyre në hera të tjera. Në vazhdim sjellim pra kronikën që e paralajmërova pak më herët që flet për mungesën e tifozëve në për stadiumet e vendit. Në vend të tij Martin Mirçevski. Dy nga ekipet më të mira të Kosovës në futboll nuk arritën të tubojnë më tepër se 2000 shikues në Rizalushta. Kaq ishte shifra e atyre që pan të dielën derbin Trepça 89 Prishtina që përfundoi 2-0 për mysafirët. Kjo ndeshje ishte dëshmi se sindromi i shikuesve të pakt do të ndjek edhe këtë sezon Superligën e Kosovës në futboll. Në fakt, qysh në ndeshjen premier të kampionatit të ri, që u luajt në ndit më parë në Drenas, ndërmjet Feronikelit e Trepçës 89, u mor vesh se Kosovaret nuk do të bëjnë tur pas këtij sporti as si vjet. Ky fakt ka shqetësuar zyrtarët e FFK-s që janë të pakënaqur me numrin e tifozve në për stadiume në dy gjirët e para. Dikon shifra mesatare dhe varsisht vetëm prej ndeshjes është dikon rreth 1000, pjesëmarrja maksimale ndeshje ka qenë 2500, një anë prej ndeshjeve, kur flasim për ndeshjet si derbi. Me trendin që nuk tregoj shenja përmirësimi nga vitet e kaluara, federata premton të marrë masa konkrete. Detyrimisht të e pa që shikueshmëria nuk është edhe shumë e naltë dhe që është edhe në interesin tonë si federat me urrit kjo shikueshmëri, na kemi me këqyr me bo format tona të promovimit ndeshime. Klubet kanë shpjegimet e veta pse shikuesit vazhdojnë të jenë të pakt në numër. Me siguri se edhe komoditeti edhe infrastruktura e stadioneve e pa mundson pak a shumë që mos me pas shikues në stadionet. Numri më i madh i shikuesve në këto dy javë ishte në ndeshjen Ballkani Llapi, të cilën e ndoqën nga afër rreth 2500 veta. Tash në radhë dhe njëherë titujt kryesor. Kancelaria Gjermane Angela Merkel ka pohuar se me presidentin Amerikan Donald Trump biseduan për çështjen e kufirit Kosovë-Serbia, dhe tha se dy lider duan kujdes në pazaret me territore. Shqiptari Muharrem Maralusha, që tani është një marin si pensionuar amerikani, ka rrëfyer klanit për kompromitimin që ju bë sulmeve të NATO-s në Kosovë dhe Bosnjë. Sipasi, ishte Franca ajo që ndihmonte Serbinë. Kaq kishim përgatitur për të edicion të lajmeve këtu në Klan Kosova. Faleminderit për vëmendjen tuaj, natën e mirë.